Dashur miq, koha për të diskutuar rreth programit të festivalit Prifest 2017. Edhe këtë mëngjes kemi Avdylin, koordinator për media, i cili na informon në vazhdimsi se si po rrjedh, si po ecën ky festival duke filluar prej asaj të mbrëmshmes dhe çfarë do të kemi edhe sot, por si vajti mbrëm. Mirëmëngjes, mirë si u gjeta edhe sot. Në fakt rrugës kur isha duke ardhur, mendova thash sa herë kom pa emisionin e mëngjesit, kom thonë qysh nuk pritojnë me dalë me fol mëngjes, po tash për evrej që është ndjenjë mirë kur çohesh edhe informon qytetar për gjithçka çka ka ndodhur ose çka do të ndodhë gjatë ditës. Dita e djeshme ka kalu shumë bukur, domethënë kemi pas gjatë të ditës filma, premiera botërore dhe të ndryshme ka qenë pres konferenca e filmave që janë shfaqur një ditë më parë, domethënë Tisa, Kosovo Calling e të tjerë, ku dhe filmi Snow në fakt, ku kanë bisedu, domethënë artistë kanë tregu për mënyrën se si i realizojnë filmat, për mënyrën se si i përzgjedhin aktorët, sa është e vështirë të realizohet në vendet e tyre në krahasim me Kosovën e pyetje të tjera. Dhe me këtë lloj të konferencave ne do të vazhdojmë çdo ditë në orën 11, kështu që kisha shfrytzuar rastin me i ftu krejt artistët, krejt njerëzit nga bota e kinematografisë në Kosovë që të vinë edhe të mësojnë, domethënë, edhe prej përvojave të tyre, por edhe të bëjnë pyetje ose të tregojnë historie, të ndajnë historie me njëri tjetrin. Kalojmë tek programi sigurisht. Patjetër, mbrëm vetëm ka qenë edhe koncerti Dritë e Pluhun, ku domethënë është realizuar një koncert Dritë e Pluhun Kangë e Prishtinës. Bendi Lindja është rikthyer në skenë pas diku rreth 15 viteve. Ka qenë një natë shumë e bukur, një natë me plot njerëz, cilët në fakt edhe e kemi pritë, sepse ka nga Prishtinës gjithmonë mirë pritet në Kosovë. Vita Weekend Challenge është diçka që ka filluar domethënë dje, që është një hapësirë afër sheshit Ibrahim Rogova, një hapësirë e hapur ku fëmijët mund të shkojnë të bëjnë sfida, të luajnë lojra të ndryshme. Pastaj është aty edhe stafi jonë, i vullnetarëve dhe stafi i vitës, ku bëjmë pyetje përgjigje për vlerat ushqyese të çumshtit, vlerat ushqyese. Keni menduar për çdo detaj dhe për gjitha grupet moshat. Kjo do të vazhdojë edhe sot, Vita Weekend Challenge në fakt, do të vazhdojë prej orës më duket prej orës 15 deri në ora 19 në mbrëmje, kështu që po shpresoj që koha do të ndreshet. Shpresoj, po si t'ja bëjmë sot nëse bie do të vazhdoj, sepse këtu kam parë dhe parapar dhe Instituti Hidrometeorologjik do të zhvendosen apo do të ketë ndonjë mburojë gjatë mbrëmjes në pjesët e hapura? Keni menduar për këtë? Në fakt, për ditën e djeshme na është dashur të anulojmë dy emisione, në fakt, dy hapësira, domethënë hapësirën e sheshit Zahir Pajaziti dhe hapësirën tek amfiteatri Muzeut Kombëtar e kemi anuluar për shkak të motit të ligë, domethënë. Neve na vjen keq për qytetarët, mirë po ka pas vende të tjera. Po patjetër, mirë po ata filma do të shfaqen prapë. Për shembull filmi Once Upon a Time in Kosovo do të shfaqet sot në ora 14, pastaj filmi 7 ditë do të shfaqet në ora 14:30 në sallën kryesore të teatrit dhe në sallën e vogël pastaj do të shfaqen filmat që janë in Albania në special screening këtë vit, Shota, Daja dhe Hije dhe Lule e Egër. Do thonë 4 filma që do të shfaqen, krejt ato që kanë qenë hapësira tjera do të shfaqen në teatrin kombëtar. Sa i përket programit të ditës së sotme, do të shfaqen filma në Kineman ABC, pastaj do të shfaqen filma të teatrit kombëtar, domethënë të këto dy hapësira që janë. Do doja t'i përmendja ndoshta shkurt vetëm disa filma. Për shembull Ben Gurion Epilog do të shfaqet në ora 17, është një dokumentar për presidentin e Izraelit, i cili domethënë tregon për përvojën e tij, historinë. Është një dokumentar shumë interesant. Vjen në Kosovë si premier kosovare. Pastaj, siç dihet në Prifest, si vjet është Focus Turkey, domethënë sepse Prifesti e ka për çdo vit të zgjedh një shtet kinematografinë të cilit e sjell dhe e shfaq. Kësaj radhe është Turqia, po? Kësaj radhe është Turqia dhe do të shfaqet si një Code of Calendar në sallën kryesore, patjetër i ftoj të gjithë që të vinë dhe ta shikojnë. Do të ketë edhe filma tjerë, për shembull është filmi Ember nga programi Honey and Blood, domethënë që shfaqet në sallën kryesore, dhe shumë filma tjerë, The Chronicles of Melanie për shembull,
që do të shfaqet në ora 21 te kinemaja ABC. Kështu që, do më thonë, këto dy hapësira janë të mbyllura për momentin, ndërsa filmat që kanë qenë të menduara të shfaqen në hapësirat e hapura, këto do të shfaqen, do më thonë, gjatë ditëve në vazhdim. Gjithsesi, kjo vetëm është mëngjes, është shumë herët, jemi drejt për drejt, po program shumë i ngjeshur. Kjo për pjesën e programit të filmave, po patjetër që do të vazhdoj, do më thonë, pjesa tjetër e forumit. Kjo pjesë është, po vazhdojnë vetëm bestpiqe, është trajnim për zhvillim, do më thonë, të fondeve, të audiencës, të distribuimit të filmit, dhe kjo trajnim po vazhdojnë në projekte që janë përzgjedh. Sot është dita e dytë e programit të ri që është shtuar në forum, që është Kosovo's Rising Stars. Ky program nënë kupton që Prifest punon me artist kosovar dhe ata i prezenton para producentëve, para aktorëve, regjisorëve të ndryshëm në mënyrë që mund të bëhet ndonjë bashkëpunim. Do të thonë në këtë kuptim ka yjet në ngritje të Kosovës dhe sepse po mundohet Prifesti që në një farë forme të promovoj edhe artistët tanë. Do të thonë kjo është një formë shumë e mirë ku shumë e qelluar. Na po kemi edhe ashtu shumë Mysafir nga vendet ndryshme të botës. Unë vetëm para disa ditëve me Lucinda Coxon kam pas rastin edhe me ndajt edhe me bisedu edhe me regjisor tjerë si Doni Rezvanolli dhe të filmit që kanë qenë. Po është vërtet kënaqësi edhe ata njerëz të gjithë janë të hapur për bashkëbisedime, për me ndaj ide, kështu që është shumë diçka e lezetshme, modestia atyre mu po mahnit për çdo ditë. Modestia karakterizon njerëzit e mëdhenj. Patjetër. Do më thonë, pastaj prej orës 11 deri në ora 1 do të vazhdoj pres konferenca me ekipin e filmit Goran, që është shfaq dje si premier botërore. Pastaj është Burning Issue, një dokumentar të cilin edhe e kam përmend, Play the Game dhe Shota. Pastaj do të vazhdojmë prezentimet e Best Pitchit. Pjesa tjetër, do më thonë, është Prishtina Randevuz, ku do të takohen tek Hotel Benetoni shtëpi të distribucionit me projekte filmike në Kosovë për të pa mundësin e distribuimit të atyre filmave edhe në botë. Edhe kjo është një formë se si Prifesti po e përkra, do me thonë audiencën, ndërsa mbrëmja do të përmbyllet me live muzik tek teatri kombëtar. Dezerti është dhe çdo mbrëmje, dezerti për fund me plot muzik, me format të ndryshme arktuese, me qenë se jemi ka fundi i bisedës dhe mos të lëm pa përmend atë që duhet përmend ndoshta Avdyl. Po, patjetër. Sot na jemi shumë të lumtur, e kemi Mysafir nderi Paul Haggis, regjisorin, skenaristin dhe producentin. Fituesin e çmimeve Oscar. Fitues e çmimeve Oscar, do të thonë ka fituar dy herë radha të çmimeve Oscar, shumë çmime të tjera ndërkombëtare nga festivalet. Ai sot vjen në Kosovë. Prifest ka sjell, do të thonë, këtë artist të madh në Kosovë në mënyrë që të shohë edhe ai mundësitë e bashkëpunimit që janë këtu. Arrin diku mbas dite. Pastaj do të ketë masterclass, do të thonë ku do të flas për përvojën e tij, dhe do të ketë një panel diskutimi ku do të bisedohet, do të thonë, për dënimin me vdekjen në populist age, në kohën e populizmit, do të thonë se si mbahen qëndrimet në këtë temë. Unë po i ftoj të gjithë që duan ta shohin, në fakt në masterclass do të mbahet tek teatri kombëtar. Të dyja këto janë të hapura për të gjithë publikun, do të thonë nuk është me pagesë, as Prifesti e ka këtë, si të them, profesionalizëm dhe shumë zemër hapur. Po e mban namin e Prishtinës në një farë forme. Do të thonë është e hapur mirë, po do të thonë Paul Haggis do t'i ketë këto aktivitete gjatë ditëve tjera. Mirë me rëndësi është që sot do të vinë Kosovë, na jemi të lumtur shumë. Dhe që t'jenë të informuar të shikuesi se do ta kemi, do të thotë Paul Haggis këtu, do të thotë është një për juve një plus goxha i madh. Është edhe për Kosovën. Po natyrisht. Prandaj edhe përmenda sot si lajm ekskluziv në Mëngjes në RTK. Faleminderit Por shumë. edhe nesër do të kemi rastin, domethënë tregojmë pak më shumë se çfarë. Do të kemi në studio deri me datën 20 ju jeni këtu të rezervuar për programin e mëngjesit. Shikust kanë me pas këtë dëshirë. Gjithsesi, patjetër, duke pasur që çdo herë sallat janë plot, interesimi është goxha e madhe, gjithsesi edhe që me mëngjes informohen se çfarë do të ketë, atë nuk mungon. Thjesht i ftoj të gjithë, mos harroj me përmend vazhdimisht që për studentët, të cilët kanë një ID card dhe për pensionistët hyrja është pa pagesë, mjafton të shkoni ta merrni biletën. Për të tjerët, filmi kushton, domethënë bileta për një film kushton 3 euro. Ndërsa kartela all in one
mund të blejnë dhe të shikojnë të gjithë filmat me të 7-6. Të 7-6 që do shfaqen si vjetë, e kemi përmend disa herë premiera botërore europiane, mirë se vini. Avdyl, unë të falenderoj shumë, pavarësisht gjitha angazhimeve që i ke qenë nga mëngjesi e deri vonë për shkak të punës që bëni, falenderoj që gjenë kohë të jesh Mysafir në programin e mëngjesit, që të informosh edhe opinionin dhe ne, kështu që ne nesër sërish do të takojmë. Do të kemi këtu. Faleminderit, është natësia imja. Natësia është edhe imja. Të dashur miq, ndoqët edhe biseden me Avdyl Gashi, koordinator për media, diskutuam për programin e ditës sotme të Prifest 2017 për surprizat që i sjell ky festival madhështor. Kështu që tani është koha, ma bëjmë e nga regjia, për të vazhduar me materialin të cilin ne transmetojmë çdo të diel Motor Show.